A zhëna macet mi largun nga shtëpia me i humbë. Ka kushte, lejohet po me kushte. Kushti i parë është mos me qut dikun ku nuk mundën me dal prej aty me i bloku, as mos me i gjujt në lum, për shembull, me marr me lidh kamën me lidh macës me diçka, edhe me gjujt në lum që ajo me ngordh, as në ndonjë pus, edhe nëse s'ka ujë, ku ajo nuk mundet me dal, sepse dinë hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që një gruka ka mbyllur një macë në shtëpi, as nuk i ka dhënë me hunger, as nuk e ka lënë me dal me ngrënë ajo prej riskut të Allahut në natyrë. Derisa ka ngordh macja, gruaja ka shkuar në xhenem për këtë gjë, astaghfirullah. Prandaj edhe nëse e largon prej shtëpisë, ban me largu, e merr çon dikun larg. Po, me një vend ku ajo mundet me lëviz, mundet me çarkullu, mundet me lyp vet riskun e vet. Më thon, jo dikun me bloku, as me lidh, edhe me lën ata të bloku më ashtu të lidhur derisa të ngordh. Kjo nuk ban. As mos më çu me ndaj mal ku ajo për të madhin gazep s'mund të marrë në qytet ose në fshat. Po e largon me një vend ku ajo nuk kthehet. E di që ti mund me thon, po macat kthehen lehtë. Çoj dikun ku ta marr mend që nuk kthehet, por se pa e dëmtu shëndetin ose jetën e saj. Allahu bekoft.